Can I open to you? Ka është dika me bo, kjo vëq, ha. Hej, Shqipja, ka nga këtu me video 3, këtë radhë jena me Minecraft. Është, mune me thëmë, paka shumë video pare imja me këtë loj, se kam pas marrë para, po... Si ka pas pak kërkusha dhe janë video private. Si që shifni, këtu jena me një fshat vogël, që e gjeta rasisht, ama... Shumë fshat ishë në tutë. Kështu që unë aty taj veni bosh që shqipni për para, në ndërtoj një vilt bukur që me bo fshatin pak ma të bukur, së shumë katastrof. Okej. Delje në për rrug. A, që a fshati. Fshati prapametun. Okej, këtu kena për të ndërtu, edhe qëfë se kjo video ka me pëlqy, mune me bo pjesën tjetër me motrën, me Erlen. Sa jo ka shumë që e fëtloj edhe merë veshtë, kërso unë një hiqë. E, që e do bo të toka ime ti, më ikë. Këto lullet e këto duhet me hek. Hek të maj. Me të su me bënota qa? Hek thash. Hajtë për her. Ma bukë shu, hek të mërë haja, erë thu të shpja ime kjo të kanë ja. 2 hours later. Okej, këtu duhet me vu... Në vi me këtë. Okej, këtu u vejmë një kësho. Regull është to. Okej. Edhe këto. Po këtë dele zezë që adon këtu? Pikë më janë e. Që, po hikë moj, një më ratë pëntime. Okej, gati u sheshu. Okej, ka dalë shumë më mirë se më para. Në drejtojmë edhe këto. Parës më njënjës për shpinë, du me bo njërë një rrugë që e qënë të në detë. Dhe që a keqë puna, që sa katastrofë. Okej. Kena shumë punë për të bo. Si fillim, kam e qënë. Okej. Okej. Këtu më është taj veni. Morëm shkallë druni. Okej.
Ok. Tani, shumë mirë, ama pjesë ato duk kjo, kështu që duhet me marr një drun. Ok, ja ku druni. E vejmë në kësaj. Edhe druni. Prit. Okay. Okay. Tu e ndryqim pak këtë me kësho. Toka është katastrofë. Okay, vem këtu me tulla që ta zbukurojmë pak. Dy orë të nejë që ata, në fund e prisha krejt që me bu tulla. Okej, shumë akullo të duke të një. Perfekt. Oj kam qao, oj jam talent. Okej, po kjo lopa që do këtu, e gjitha vetën. A, kjo tjetë, qështë që më ngëtë nërvat me, a, të legjen. Okej, shpindu me bot bardh, se bardha shumë gjyrë moderne. Ndo të diqka e bardh komplet. Ja, ku bloqet bardha. Okej. Kaç mjafton besoj?
Për në abonat në duhet me ikë me flejt. Qa bloku pulla, pulla doli, pullo, pull... Ah, nuk qa bloku as një anë, ngelasim. E lovi... Të kësha ju aty pra, qa se shë bloku mod. Okej. Ik moet je. Oké. Zou ik hem doen met Dirk? Oké, dan ik hem niet dit hier. Okej. Okej, këtë mund e me lënë si distancë për... Këtë hapsirën për tarazën për qashtë, jo, për verandën. Okej, nga mrejnë ashtë me barkë, që duhet me hekë me vunë parketë. Vem parket zi. Se vë kura parket e ma jerët duket ma modern. Okej, parket e u kry. Tani këtu. Se ka me vë kësho. Oke, okay, jasë si duke një për momentin, po nuk kena apa koma der e gjona. Për momentin kështu duke një herë. Oke. Okay. Qatim për ja bëj për druni, e di që pa mundur të këtë qati druni se hyu i kretë, po... Vërë sa për bukurin, nuk është të nga plasë forta. Sa shpirale. Okej. Nuk ka dal kesh, jo. Ape me derën, normal, qa kemë të mëtë. Shkallë për me im ka dytë. Ta van druni ka. Hajt për harë. Tani.
Drit njëra duhet. Perfectos. Edhe shkala u bë. Ha, pul, si po duket shtëpia? Më shumë si hut, po fal. Mut. Ja, ba da ba du. Kështu që je, më ka morë një orë për me bë këtë gjë koti. Ju ka përgjitar video shumë ashtë kur se ka për të pre shumica, ama... Si e hupa një orë tjetës time duke bë këtë gjë. Vesh për mundi mos për toni më bë like e subscribe, se për nuk është e kam bë në gjithë harit tu, se palidhje e kam bë. Vesh me që jam lodhë pak të thori. A me që u lodhë na pra, na like. Kështu që shina vidin e radhës, bye bye. Po më gat, du mush me pare, gat për mi gat. Mus mu afroni, rini pak më larg. Mus në detyroni me bom prap më gat. Nishte me të shpat rrug, du po më gat. Du mush me pare, gat për mi gat. Mus mu afroni, rini pak më larg. Mus në detyroni me bom prap më gat.